3 marsi shënon ditën botërore të shkrimtarëve, si ditë për të promovuar miqësinë, mbështetjen intelektuale dhe lirinë e shprehjes për autorët anë mban botës. Krijuesi Adem Lushaj, në një prononcim për Mediumin ton, theksoi rëndësinë e shkrimit si formë shprehjeje dhe ndikimi kulturor sepse fjala e shkruar mbetet gjatë. Edhe pse nuk i përkas fushës së letërsisë, sepse unë jam matematicën, mirë po merrem me shkrime, autori disa librave që edhe është në rëndësi të madhe që gjanat e mbesin të shkruara, sepse koha i qëtë në harres, i mbulon pluri dhe nuk do të merr mirë, po gjërat, zhvillimet, ngjarjet historike, apo edhe ato që ka mendon si në poezi, në prozë, të qiten në letër, ato kanë pas një gjatësi jashtëzakonisht madhe dhe arsyeja është pse merrem me shkrimi është që të qiten gjërat në letër e mos të mbesin vetëm në elektronike, sepse ato herë kur do të humbin. Është mirë që sa më shumë të kemi shkrime, po të sakta, të faktume dhe të mbesin si dëshmi e kohës për brezat të cilat mund të shfrytëzojnë to shkrime, to libra, çfarë do natyre qofshin. Autori Lushaj tha se me kalimin e viteve janë paksuar shkrimtarët, por është me rëndësi që krijuesit e rinj t'i marrin shembuj krijuesit paraprak, sepse në këtë formë shkrimet do të mbesin të qëndrueshme. Është mirë që të kemi sa më shumë autor, shkrimtar, krijues, sepse me të vërtetë jemi pa kohë ka ona e letërsisë, po më pse nuk i përkas asaj fushë, dihet se Ministria e Arsimit ndon nga 1.000 euro për gjithë ata studentat të cilët e regjistrojnë gjuhën dhe letërsinë shqipe. Do thotë që është pak e shqetësuese kjo kur stimulohen për me studiu gjuhën e vet. Mirë po, është mirë që krijuesit e rinj me të vërtetë të marrin shembull edhe krijuesit paraprak dhe as më shumë që të bëhet një shkëmbim i dy gjeneratës kalume dhe gjeneratës të re, besoj si do të mbesin shkrimet më të qëndrueshme dhe më afatgjate. Tutje Lushaj tregoi edhe për promovimin e veprave të tij nga shoqata shqiptare amerikane Vatra, duke ndarë detaje për librat. Shoqata shqiptare amerikane Vatra në New York kuptohet me ftesën që na ka bërë Ramis Tafilaj, është botuesi i shtëpisë botuese, drejtori i shtëpisë botuese Elifat Publishing dhe konsulata jonë në New York, e kemi bërë promovimin e 2 librave, Krimet serbe në Kosovë, Rasti Deçanit dhe Manastiri Deçanit dhe pronët të shoqërore, temat të cilat jashtëzakonisht për Deçanin kanë ndikuar dukshëm, kuptohet krimet veç i kemi përballu me vështirësi edhe pas periudhës së kryerjes, ndërsa problemi tjetër që na doli edhe me marrjen e pronave të cilat ne ka marrë Manastiri Deçanit me vendime politike gjyqësore. Për fund, Lushaj tha se 2 veprat kanë arritur të vizitojnë vende të ndryshme të botës, përfshirë New Yorkun, Dallas, Çekin, Zagrebin, Shkodrën e Gjakovën.